Viti 2025 që tronditi botën, rikthimi i Donald Trump, luftrat e hapura e të ftohta, revoltat e gjeneratës Z, inteligjenca artificiale dhe klima në kufijtë e kolapsit. Viti 2025 do të mbahet mend si një nga periudhat më të paqëndrueshme dhe transformuese të dekadës, një vit ku politika globale u dominua nga përplasjet forta pushteti, luftrat hapura e të ftohta, teknologji që përparoi më shpejt se rregullimi i saj dhe një klim që dha sinjale alarmi gjithnjë e më dramatike. Bilanci vjetor pasqyron një botë të futur në një epokë pa siguri e strukturore, kur rendi ndërkombëtar liberal u vu në provë nga brenda dhe nga jashtë. Cilat ishin ngjarjet më madhore që formsuan realitetin global dhe treguan se stabiliteti është kthyer në përjashtim jo në rregull gjatë vitit 2025? Rikthimi i Donald Trump, Amerika e para, bota e dyta. Rikthimi i Donald Trump në shtëpinë e bardhë në janar 2025 ishte padyshim ngjarja politike më e fortë e vitit. Me një mandat të dytë presidencial, Trump u rikthye me më shumë vendosmëri, më pak kompromis dhe me një agjendë të pastër Amerika e para. Në muajt e parë, presidenti republikan firmosi 10 urdhra ekzekutiv, duke sfiduar drejt për drejt institucionet federale dhe duke testuar kufijtë e ndarjes së pushteteve. Disa prej vendimeve u pezulluan nga gjykatat, por kjo nuk e ndali ofensivën politike të Trump. Ai goditi programet e diversitetit dhe përfshirjes, u përplas ashpër me mediat kritike, shënjestroi rivalët politik dhe dërgoi një si të gardës kombëtare në qytete të mëdha të drejtuara nga demokratët në arsyetimin e ruajtjes së rendit. Në arenën ndërkombëtare Trump u shfaq aktiv, por i paparashikueshëm. Nga njëra anë kërkoi marrëveshje të shpejta. Nga ana tjetër minoi besimin tradicional të aleatëve. Ndërkohë brenda shubave pakënaqësia për rritjen e kostos së jetesës u shtua. Humbjet në zgjedhjet lokale e vendosën Partinë Republikane në një pozitë të brisht përpara zgjedhjeve të mesit të mandatit në vitin 2026. Gaza, armpushim pa paqe. Pas 2 vitesh lufte shkatërruese, një armpushim i brisht mes Izraelit dhe Hamasit u arrit nën presionin e drejt për drejt amerikan. Konflikti i ndezur nga sulmi i shtatorit 2023 kishte shndërruar Gazën në një katastrofë humanitare. Armpushimi lejoi tërheqjen e pjesëshme të trupave izraelite, shkëmbimin e pengjeve të fundit dhe një rritje të kufizuar të ndihmës humanitare. Por sipas OKB-s ndihma mbeti shumë larg nevojave reale. Negociatat për fazën e dytë që synon çmilitarizimin e Gazës u penguan nga mosbesimi dhe nga dhuna sporadike që vijojnë në terren. Paralelisht tensionet rajonale u përshkallëzuan. Izraeli goditi Hezbollahu në Liban. Irani u përfshi në një luftë 12 ditore me Izraelin dhe Shuba, ndërsa në shtator një sulm izraelit në Katar eliminoi drejtues të Hamasit, një precedent i rrezikshëm diplomatik. Ukraina, paqe në fjalë, luftë në terren. Rikthimi i Trump hapi përpjekjet e para serioze për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë, por realiteti doli më kompleks. Presidenti amerikan u luhat mes deklaratave kontradiktore, duke kritikuar her Kievin e her Moskën. Takimi i tensionuar në zyrën ovale me Volodymyr Zelenskin, bisedimet në Stamboll dhe samiti Trump-Putin në Alask nuk prodhuan rezultate konkrete. Vetëm në fund të vitit, negociatat mbi një draft amerikan sollën shenja të lehta për parimi. Në terren, Rusia avancoi ngadalë në lindje dhe intensifikoi sulmet ndaj infrastrukturës ukrainase, ndërsa Kievi goditi objektiv strategjik në territorin rus. Çështja e territoreve të pushtuara mbeti nyja më e vështirë për paqen. Luftë tregtare globale. Trump ndezi një tjetër front, tregtin globale. Tarifat e reja ndaj Bashkimit Evropian, Kinës dhe vendeve të tjera tronditën zinxhirët e furnizimit. Vetëm në fund të tetorit një marrëveshje me Kinën sinjalizoi një armpushim ekonomik. Presioni i brendshëm e detyroi Trumpin të tërhiqej nga disa tarifa për produkte ushqimore, duke pranuar indirekt ndikimin e tyre në koston e jetesës. Një pap i ri për një botë të përçar. Zgjedhja e Papa Leonit XIV, papa i parë amerikan, shënoi një moment historik për Kishën katolike. Robert Francis Prevost, ish misionar në Peru, u shfaq si figurë mes reformistëve dhe konservatorëve, duke ruajtur theksin të varfrit e mjedisi por pa tronditur doktrinën tradicionale. Kryengritjet e gjeneratës Z. Nga Amerika Latine në Afrikë e Azi, gjenerata Z u shndërrua në motor protestash globale kundër korrupsionit, papunësisë dhe censurës. Të rinjt sfiduan regjime të tëra. Në disa vende protestat rrëzuan qeverinë, në të tjera u shtypën me dhunë. Flamuri i mangas One Piece u kthye në simbol global të rebelimit kundër shtypjes. Inteligjenca artificiale, fuqi, frikë dhe flusk. Me investime mbi $1.5 trilion, AI u shndërrua në fushën më të nxehtë ekonomike, por rritja solli frikë, dezinformim, shkelje të drejtave dhe humbje masive vendesh pune. Raste tragjike çuan në ligje të reja për rregullimin e chatbotëve. Grabitja e Luvrit, simbolit cënueshmërisë. Grabitja spektakolare e bijuterive të kurorës franceze tronditi botën kulturore dhe ekspozoi dobësi serioze sigurie. Një ngjarje që tregoi se edhe ikonat globale nuk janë të paprekshme. Goditjet amerikane në Karaibe.
Operacionet ushtarake amerikane kundër trafikut të drogës u kritikuan ashpër për ligjshmërinë dhe pasojat e tyre, duke rritur tensionet me Venezuelën dhe Amerikën Latine. Klima, alarmi kuq planetar. Ciklone, tajfune, përmbytje dhe zjarre rekord shënuan vitin 2025 si një nga më ekstremët klimatik. Nga Karajibet në Europë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, natyra tregoi se kriza klimatike nuk është më paralajmërim, por realitet. Viti 2025 nuk ishte thjesht një vit lajmesh të mëdha, ishte një pikë these. Një vit që tregoi se bota po hyn në një fazë të re, ku rendi i vjetër lëkundet dhe ardhmja mbetet e hapur mes rrezikut dhe mundësisë. Viti 2025 konfirmoi hyrjen e botës në një epokë të re pa sigurie, ku balancat tradicionale të pushtetit u dobësuan dhe krizat u ndërlidhen mes tyre. Nga politika amerikane te konfliktet globale, nga teknologjia te klima, çdo zhvillim prodhoi efekte zinxhir në shkallë planetare. Në qendër të vitit qëndroi rikthimi i Trump në Shtëpinë e Bardhë. Mandati i tij i dytë shënoi një përshkallëzim të doktrinës Amerika e para, me pasoja të drejtpërdrejta për demokracinë amerikane dhe rendin ndërkombëtar, përdorimi masiv i urdhrave ekzekutiv, përplasjet me gjyqësorin, presioni ndaj medjave dhe përçarja e brendshme thelluan polarizimin në SBA. Në planin ekonomik, tarifa doganore rindezën një luftë tregtare globale, duke rritur koston e jetesës dhe duke minuar besimin e tregjeve. Në lindjen e mesmerën, pushimi në Gaza nuk solli paqe, por vetëm një pauzë të dhunës. Konflikti mbeti i hapur dhe ushtri në nivel rajonal, me përfshirjen e Libanit, Iranit dhe goditjet pa precedenta jashtë zonës së luftës. Gaza u shndërrua në simbolin e dështimit ndërkombëtar për të prodhuar zgjidhje të qëndrueshme politike. Edhe në Ukrainë përpjekjet diplomatike nuk arritën të ndalin luftën, të paktën deri më tani. Ndërsa SBA-t kërkojnë një kompromis të shpejtë, realiteti në terren mbetet brutal. Rusia ka avancuar ngadalë, Ukraina ka rezistuar dhe paqja është mbajtur peng nga çështja e territoreve të pushtuara. Konflikti është ndërruar tani më në një luftë konsumimi, me kosto të larta njerëzore dhe ekonomike për Europën. Në plan shoqëror, viti 2025 shënoi shpërthimin e Brexit si aktor global. Të rinjt protestuan kundër korrupsionit, varfërisë dhe autoritarizmit, duke rrëzuar qeverinë në disa vende dhe duke u përballur me represion të ashpër në të tjera. Ky ishte sinjali më i qartë se brezat e rinj nuk pranojnë më status quo. Ndërkohë, inteligjenca artificiale u kthye në motorin kryesor ekonomik dhe teknologjik të botës, por edhe në burim frike. Investimet marramendse, shkurtime masive vendesh pune dhe raste të rënda dezinformimi ngritën pyetje serioze për etikën, sigurinë dhe kontrollin e teknologjisë. Shtetet u detyruan të reagojnë me ligje, por gjithmonë pas ritmit të zhvillimit. Së fundmi klima dhe alarmin më të fortë, fenomenet ekstreme, ciklone, tajfune, përmbytje, zjarre rekord treguan se ndryshimet klimatike nuk janë më parashikim shkencor, por realiteti përditshëm me pasoja shkatërruese. Në përfundim, 2025 nuk ishte thjesht një vit krize, por një vit zbulesash. Se rendi global është i brisht, se teknologjia po ecën më shpejt se politika dhe se shoqëritë janë gjithnjë e më të gatshme të shpërthejnë. Ishte një vit që e vendosi botën përballë një pyetjeje themelore: a do të arrijë përshtatet me ndryshimet apo do të vazhdojë të reagojë vetëm pas goditjeve? Me këtë panoramë të 2025-s, 2026 pritet të jetë një vit prove për rendin global, jo domosdoshmërisht i shpërthimeve të reja, por i pasojave të akumuluara nga krizat e viteve të mëparshme. Në thelb, bota do të përballet me një dilemë: menaxhim të kontrolluar të paqëndrueshmërisë ose rrëshqitje drejt polarizimit më të thellë. Në planin gjeopolitik pritet që konfliktet e hapura, Ukraina dhe Lindja e Mesme, të mos gjejnë zgjidhje të plota, por të hyjnë në faza ngrirjeje të tensionuar. Në Ukrainë 2026 ka gjasa të shënojë negociata më konkrete, por pa fitues të qartë, me kompromis të dhimbshëm territorial si nyje qendrore. Në Gaza e rajona armëpushime do të mbeten të brishta, ndërsa rreziku i përshkallëzimit rajonal do të jetë gjithnjë prezent, sidomos në raportet Izrael-Iran. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të hyjë në 2026 me fokus të fortë të brendshëm. Zgjedhjet e mesit mandati do ta detyrojnë administratën të zbutë konfliktualitetin ekonomik dhe tregtar. Kjo nënkupton më pak tronditje të befasishme në tregtinë globale, por jo rikthim të plotë të multilateralizmit klasik. Aleatët do të kërkojnë më shumë autonomi strategjike, veçanërisht Europa. Në ekonomi 2026 pritet të jetë viti i rregullimit, jo i rritjes së shpejtë. Inflacioni do të mbahet nën kontroll, por kostojetesës do të mbetet e lartë. Investimet në inteligjencën artificiale do të vazhdojnë, por me më shumë rregullim dhe me më pak eufori spekulative. Shumë vende do të përballen me tension social për shkak të automatizimit dhe humbjes së vendeve tradicionale të punës. Në plan shoqëror, brezi Z do të mbetet faktor presioni. Protestat nuk do të zhduken, por do të bëhen më të strukturuara politikisht. Në disa vende kjo energji do të përkthehet në lëvizje politike të reja. Në të tjera do të përballet me autoritarizëm më të fortë.
Klima do të jetë faktori më i paparashikueshëm i vitit 2026. Fenomenet ekstreme pritet të shtohen, duke e detyruar politikën të reagojë më shumë për shkak të kostos ekonomike se sa ndërgjegjësimit moral. Siguria ushqimore dhe migracioni klimatik do të hyjnë fuqishëm në agjendat kombëtare. 2026 nuk pritet të jetë një vit i paqes së madhe apo i kolapsit total, por një vit ku bota do të mësojë të jetojë me kriza. Do të jetë viti i menaxhimit të rrezikut, jo i zgjidhjes së tij. Dhe nga mënyra si do të përballohet 2026 do të varet se apo shkojmë drejt një rendi të ri global apo drejt një dekade trazirash të vazhdueshme. 2025-2026 shënojnë një fazë të re për NATO-n, ku fokusi zhvendoset nga menaxhimi i krizave drejt parandalimit aktiv dhe përgatitjes për konflikte të zgjatura. Aleanca u përball këtë vit me një mjedis sigurie më të rrezikshëm se çdo periudhë pas luftës së ftohtë. Në 2025 lufta në Ukrainë mbeti kërcënimi kryesor për sigurinë euroatlantike. Edhe pse NATO nuk u përfshi drejt për drejt ushtarakisht, ajo forcoi ndjeshëm krahun lindor duke rritur praninë e trupave në Poloni, vendet baltike dhe Rumani. Mesazhi ishte i qartë, çdo shkelje e territorit të do të merrte përgjigje kolektive. Njëkohësisht NATO u përball me një rrezik gjithnjë më të madh hibrid, sulme kibernetike, sabotime infrastrukturore, ndërhyrje në zgjedhje dhe dezinformim masiv. Baltiku dhe Ballkani perëndimor u konsideruan zona veçanërisht të ndjeshme. Siguria energjetike dhe mbrojtja e kablove në ujore u kthye në prioritete strategjike. Në lindjen e mesme për shkallëzimi i konfliktit dhe tensionet rritën rrezikun e përplasjes indirekte të NATO-s me aktor jo shtetëror dhe shtetar miqësore. SBA dhe aleatët përdorën praninë ushtarake si mjet parandalimi, duke shmangur një përfshirje të drejtë për drejtë të aleancës. 2026 pritet që NATO të kalojë nga reagimi te konsolidimi afatgjatë i mbrojtjes. Prioritet do të jetë rritja e kapaciteteve ushtarake të Europës për të ulur varësinë nga SBA-t, sidomos nëse politika amerikane mbetet e paqëndrueshme. Investimet në mbrojtje mbi pragun 2% të prodhimit të brendshëm bruto do të bëhen normë, jo përjashtim. Një fokus i veçantë do t'i kushtohet teknologjisë ushtarake, dronëve, inteligjencës artificiale, mbrojtjes ajrore dhe luftës kibernetike. NATO po përgatitet për konflikte të shpejta, të fragmentuara dhe shumë dimensionale. Ballkani perëndimor mbetet një pikë e brisht. NATO do të ruajë praninë dhe rolin stabilizues duke frenuar ndikimin rus dhe duke parandaluar kriza të reja etnike ose politike. Në këto kushte 2025-2026 shënojnë kalimin e NATO-s nga një aleancë reaguese në një aleancë parandaluese. Mesazhi kryesor është i qartë. Aleanca nuk po përgatitet për luftë, por për të mos e lejuar atë, por në një botë gjithnjë e më të paqëndrueshme. Parandalimi do të varet nga uniteti politik dhe gatishmëria reale ushtarake. Dy pika të nxehta të vitit 2025. Padyshim që kanë qenë dokumentet sekrete amerikane në kuadër të strategjisë së sigurisë së saj, me paralajmërime për shfarosjen e kontinentit evropian dhe zhdukjen e qytetërimit të tij. Nga ana tjetër, misteri mbi dosjen e famshme e Epstein vijon edhe në 2026. Departamenti i Drejtësisë ka nisur publikimin e qindra mijëra dokumenteve, duke përfshirë foto, dosje hetimore dhe materiale lidhur me hetimet ndaj Epstein dhe bashkëpunëtorëve të tij potencial. Pritet që procesi i publikimit materialeve të vijojë për disa muaj me radhë, me fokus zbulesa të reja mbi rrjetet rreth Epstein, presion publike juridik për plotësimin e publikimit, diskutim politik për mënyrën si u menaxhua publikimi i dosjeve, ku një ndër protagonistët është edhe presidenti amerikan Donald Trump, edhe pse disa dokumente mund të tërheqin vëmendje publike ose mediatike. Ekspertët paralajmërojnë se publikimi nuk garanton automatikisht ndjekje penale të reja, por mund të nxjisë procese ligjore apo civile kundër individëve të përfshirë.